Djegës të portalit Preshëva.com, jemi në rrugët e qytetit të Preshëvës, ku kemi dalur sot pra të trajtojmë një temë mjaft interesante, cili ka të bëjë varësia ndaj mobilit, ku shohim shumë të ri që përdorin pa ndërprerje celularin. Do të marrim opinionin e të rinjve se sa kohë e përdorin celularin dhe cilën kohë më së shumti dhe a mundet të rrim pa të. Varësia ndaj celularit është shumë e zakonshme në kohët e sotme. Celularet jo vetëm që kanë ndryshuar mënyrën se si njerëzit komunikojnë, por ata kanë zëvendësuar edhe shumë zakone të tjera të njerëzve. Sot celularet janë pjesë e pandare jetës e njerëzve. Njerëzit i përdorin ata për të bërë thirrje, për të dëgjuar muzikë, për të hulumtuar, madje edhe për të lexuar. I riu nga Preshëva, Flamur Osmani për portalin preshëva.com, tha celulari është pjesë e jetës si shumë të rinjtë të tjerë dhe unë e përdorim mjaft celularin. A mund të thoni se sa kohë e përdorni mobilin, sa kohë i përkushtoni mobilit? Po, telefoni, mobili u bë pjesë e jetës, tash që koha që ka ndalë telefon të menqër, u bë pjesë e jetës non-stop. Jo vetë që unë, për shumit sa tri dhe rrinë në Facebook, jo komunikojnë në përmjet Viberit, që është u bë pjesë e jetës. Maksimumi që mu me ndetë një orë, dy orë në për Facebook, qëto. Qëka më së shumë, cilin në rrjetë sociale përdorë më shumë mobil? Në Facebookin, Instagramin, qëto. A mund me nejtë pa mobilja, a mund me parashiku vetëm, që se për shembull marrë një rast hum mobilje, a stresohës më njërën të gjesh mobilin se ku e ki? Jo, besoj që ndodh ajo problem, se internet, ajo Facebooki jo është një mjetë të komunikus, mu me jetu edhe pa to. Por shtrohet pyetja se sa kanë efekti negativ për dërimi i tepërt i celularve. Varësia nga telefoni dhe ankthi i shkaktuar nëse nuk e kemi afër po bëhet problem i cili po rritet vazhdimisht, përderisa njerëzit gjithnjëherë më shumë e shohin pajisjen si pjesë e zgjatur e jetës së tyre. Telefonat e mençur janë bërë pjesë e pandashme mënyrës së jetesës, duke depërtuar thellë në jetën e përditshme si një bezdisës i parezistueshëm në kohë dhe vend, që mundson zgjatjen e veshit dhe zërit për të komunikuar me botën.